Dorët kanë njoftuar. Atëherë kanë njoftuar, po varet se kur kanë njoftuar, sepse shërbimi i jonë salës e ka të regjistruar dhe në telefon dhe në libër. Patrullat sot të sot njoftonin patrullën për të vajtur në vend. Dhe pastaj pse nuk ka lejuar policin? Po ato kanë lejuar shefin e tyre normal. Atëherë kjo është një nga pikat që në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë. Zoti Sokolat, lutem një sekondë. Në dokumentin e kompanisë është në 14:25. Orët. Ai ka pasur orët gabim. Ora në kamerë. Tash kjo ngelet është pjesë e takon prokurisë të marrit tabulatet e telefonit është pjesë e tyre. Po. Është më mirë të flasë në... Pra keni marrë një ftimi. Atere, është një nga pikat pas në gjareve të Bruxellit në mbledhën e Këshillit të Sigurisë, ku nën kontraktorit të Tijas, kompanisë të sigurimit privat, ICTS, i është kërkuar, ju lutem shumë, shmangni burokracin në njoftimet për ngjarjet kriminale. Pra, që do të thotë, mos njoftoni operatorin e menaxhimit të aeroportit në detyrë i quajtur ODM, po njoftoni policinë e shtetit për ngjarje kriminale më njëherë dhe mund të bëni çfarë doni për të lajmëruar ODM-n e aeroportit më pas. Por për ngjarjet kriminale dhe me këtë procedurë zoti Breçani di shumë mirë, është policia e shtetit ajo që i ndjek. Tani kur e morët njoftimin, çfarë bëtu? Njoftuat, kur morët njoftimin, çfarë bëtu? Mjetet e njoftimit. Ju e keni hequr radhën e komunikimit që është me telefon, mjet më i shpejt komunikues dhe njoftues. Dhe me telefon është njoftuar shërbimi i rendit ku në krye të fugonit ose të mjetit që ka ndjekur policia e shtetit duhet të jetë bon njoftimi për gjëra të tilla me telefon. Ka ndjekur, por çfarë ka ndjekur? Ju thonë se dini çfarë, një minutë, çfarë ka ndjekur furgon? Po drejtimi nga është larguar mjeti neve na është dhënë, që është larguar në drejtim të fundit të pistës nga ana veriore. Dhe furgoni ka ecur andej. Dhe furgoni normalisht ja ndej do ikte. Po s'ka parë gjë. Po s'ka parë gjë se s'ka pas dhe mundësi ata i kanë transferu edhe paratë dhe... Nuk ka pasur dhe mundësi vizuale për ta parë mjetin. Tani pyetja ime është kjo. Perimetrin e jashtëm të aeroportit duhet ta ruaj policia e shtetit apo jo? Ju lutem, perimetri i jashtëm i aeroportit kërkon dhe një rrugë të jashtëm të aeroportit. Apo nuk është kështu? Po. Dhe sot e kësaj dite, perimetri jashtëm nuk mund të quash rrugën nacionale. Ja ku është perimetri Rinas. Po mirë, unë t'ju bëj një pyetje, zotë Milori. Në kulmin e kushteve të sigurisë, nuk e di kush ligjërisht, që një aeroport fqinj, shumë afër, ishte hedhur në erë me gjitha dhe masa sigurie që ka aeroport Istanbulit, që gjithë ne edhim që të nëzim të jetën me kontrole. Ndërko këtu në qofë se një keqëbërës ka përcen këtë gardin e vogël këtu, edhe futet në pistë, vendos bombë, minë, eksploziv, ka njeri që e ruan perimetrin e jashtë të aeroportit? Zi, kjo është... Atër, aneksi... Ka për që dhimë shumë mafë ke reformën drejtësi, nuk ka pasko. Aneksi B i kontratës me disë Tijas dhe ICTS-s, thot... Një ditë për parangjarjes, policia ka thënë që kemi marrë masa kundër terrorit. Në 20 prill është futur eksploziv, thik dhe a janë marrë masa? Po, edhe... A ka marrë masa policia? Thot, patrullim, të lutem. Po? Nuk është policia... Me 20 prill është bërë testimi dhe është futur thik, është bërë eksploziv, është bërë testimi në 20 prill. Qfarë kushton të vje një patrull policia? Kushton të arruaj po erdi i keqëbërës me bombë? Të lutem. Jo ka policia rinasit. Policia, ditën e hënë, unis kryeministri atje, ti uthë në njëri në gjë. Pse vjen të afrohet te gardhi, çfarë ndodh? Zoti Milori di shumë mirë se policia aty në 5 minuta në vitin 2015 do të bëj shaka tani po flas pasagjerët se nuk është më rëndësish. Policia nuk ka pasagjeri që vjen me su bagazh. Zgjidhet për akoshme, ajo do. Ore, qytetarët që vipin në avion janë të ekspozuar ndaj çdo rreziku në gardhin rreth rrotull. Atëre. Zoti Milori, prit një sekondë.